Zoja Gjafa, i përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne sonde. Faleminderit edhe ju. Më lejoni të pyes si ndiheni aktualisht? Neve ndihemi shumë keq në ana shëndetësore, jemi shumë në gjendje të keqe. Keni pasur asistencën e duhur mjekësore? Jo, nuk na kanë ardhur. Kemi lachet e tona këtu dhe ndihmojmë njëra tjetrën. Por ndërka që çfarë po ndodh në komunikimet tuaja me qeverinë? Ka pasur thirrje të shumta në fakt që të dilni nga greva në mënyrë që të vijoni më tej diskutimet. Neve na kryeministri duam që të zgjidhi problemin ton sa më shpejt, se jemi shumë keq në anën shëndetësore. Cili është plani juaj? Sa do të vijoni me këtë grevë? Neve sa të marrim një thirrje na kryeministrit. Por ndërkaq Ne presim një përgjigje na kryeministrit. e qartë. Dhe kryeministri ndërkaq ju ka bërë thirrje vazhdimisht që të dilni nga greva në mënyrë që të ulen bisedime dhe të diskutoni për zgjidhjen e kësaj çështje. Neve e mirëpresim kryeministrin që të reagojë prapë, që të bëjmë një dialog. E qartë. Pra, ju po thoni që po prisni thjesht një thirrje tjetër nga kryeministri për dalë nga greva, apo kjo nuk do të mjaftonte? Jo, ti për zgjidhje. Jo, për zgjidhje, jo të dalim nga E greva. qartë. Pra, është e Zgjidhje. rëndësishme që të ketë një zgjidhje për problemin tuaj në mënyrë që Po, të kus dini. pati një zgjidhje, nuk dalim. Dhe nuk uleni asë në bisedime. Jo, po s'pati zgjidhje, jo. E qartë. Dhe Gjafaj, uroj që kjo situatë të kaloj sa më shpejt, tjetë e mundur. Ju falenderoj shumë për këtë biset. Faleminderit dhe ju. Faleminderit që na gjendeni.